Ma në menjë vështirë, ku ishna vetë atje në Zvicër, e këta e kisha ka. E sa ke qëndru pa gru? 20. 20 vjetë, a? Po. Ta na babën e nënë dhe shkemi këshyrë dikush. E ke lon grun me i kqyr prindët e tu? Nuk ka kanë letë, po i kom eduku fëmijën shumë, më kanë respektu, e kanë respektu edhe babën e vetë se s'e kanë këto. Hajrin në Zvicër sa e kom pa qa që kom pa sherrin, atje me fitu fiton boll edhe gjasë tjetë. E momenti ma i vështirë që e keni? Ma në menjë vështirë, ku ishna vetë atje në Zvicër, e këta e kisha ka. Në gurbet, a? A në gurbet, unë jam që 50 vite. E sa ke qëndru pa gru? 20. 20 vjetë, a? Po. E qysh? Po qysh se Qysh mujta? babën e nanën kisha këtu, Po? edhe ta na babën e nanën dhe shkemi këshyrë dikush. E ke lon grun me i kqyr prindët e tu? E qysh? Qysh mujte m'ja dal pa gru? A për mallojshe? Po mallojsha, kur mallojsha, hypsha ballon, që se hypsha kerët, E asha. tash a ke marrë grun atje? A, po. Kena dash njëri tjetrin edhe Po. tash jena bashkë apet, fëmijën i kam me veti krejt, krejt janë për puna. A u kanë letë për ty Jo, nuk me ka qëndru kanë pa letë, burr? Nuk ka kanë letë, po i kom eduku fëmijën shumë, më kanë respektu, e kanë respektu edhe babën e vetë se s'e kanë këto. Mirë i kena qunër me veti dhe fëmijën i kom shkollu, janë atje në për punë, në për punat nalta. Hallall ju qoftë dyve. Për motër medicinale, për mjekët dhëmve, për krejt i kam agjeqikat, nipat, mesat, Krejt nivelet lartë. krejt janë mirë që që pizotet, ose kom shku pikajt në luftë. Na trego sa ja pe hajrin Zvicrës. Hajrin në Zvicër sa e kom pa qa që kom pa sherrin, se Pse? po e ma mirë se mi S'kena pas met to atje. krejt, s'kena met atje. Po ti pse s'po merr grunë mu kthy me jetu këto drejt? Ku milionët të nipa, mesa e. Po qyra, ata e pas kanë jetën e vet, Ka në puna. jetën e vet, po për një thirrje në telefon, në thënë, ku jeni, hajdi, Jetën, po, e po, s'na dy lon. qikat më kanë ardhë për në Gjakovi kam, që 4 ditë, se bepneve që kanë ardhë që 3 javë, ato s'unë kanë atje, kanë ardhë kam me gjithë burra me fëmijë. Me ne një javë edhe me shku. Po, shyqyr. Shumë jena. E çka ka për ty e vështirë kur shkove në Zvicër? Në Zvicër, a, po në Zvicër kom pas shku sefte, thasha, një një vjet ta bëj një farë standardi e t'iki. Veç për një vjet ke menu Po, që vallahi, më nesh për mi një bë vjet. krejt. A i Me bune pazit- për një vjet? Jo. A, Të dash vjet. krejt. S'ban kurrë. S'ban kurrë. A është e vështirë me jetu në Zvicër? Sa Në fiton, sa Zvicër- harxhon njeriu? Atje me fitu fiton boll edhe gjasë tjetë. A për sot kur gjanë s'kije. Po thu që qatë sa fiton, na do të me dhon tani. Ma mirë i kanë punë të shka janë këto, do që i punojnë, se ato që Zvicër që Në janë. Zvicër. Po, Punë ma mirë këto. shumë. Po na se kena pagat e Zvicrës këto. Pagat e Zvicrës nuk i keni, po ju e dini atë standardi që shumë edhe pak e vënë në menën, edhe të na është ma mirë. A na kur vina këto, pak ma shumë kishme edhe harxhojmë ma tepër edhe jes me pa pare shkojmë ato hajde. Pushime këtë harxhoni edhe po thu që Po, shkoni pa po, pare. po, a? vallahi. A je pishmën për diçka një jetë? Për çka je pishmën? Pas çka më thonë, për pishman jetë, jam ku sa kum nejt vet atje, shumë pishman jam. Asë ku mos shoqë dhe fëmijën atje, po gjon s'kam shumë ma mirë. Me pas kthy kohën, çka kishe ndryshu? Pas këtij Koha kohën. nuk kthehet, po pe paramendojna që pe kthejna kohën, çka kishe ndryshu? Vallahi me këtij kohën se kisha kthy qatë kohë që e kohën, që po në atë kohë. Si është shumë po thonë? Jo, qatë kohë jo. Në atë kohë edhe kena hek ma shumë, Keni jeta Po. kon më e vështirë. me vështirë. Falenderoj shumë për kohën që Faleminderit edhe ndodhi. për jush. Janë dalë pak njerëzit jashtë normave njerëzore. Shmë të thonë, femra femrën gjithmonë e xhelozon, apo kupton? Trodha janë ato shoqe që e përkrohin shoqen, du me thonë. Qën me njerin që fol, me njerin që je në lidhje, mos ta njofton asnjë femën, se s'ka shoqe sot. Që një 3 muj, po, E pse u ndove? nuk doshti. Që kjo që jam, unë as ma e mirë, as ma e keqe, s'un po bona. E je ç'kjo vetë Me qenë se pak botox e kum bo ftyrën, fal po s'ka lidhje, e kum bo për qefit, e pa alo s'um ka marrë kolori, alo Jep edhe s'um një ka rast. marrë. A je lodhë si je? Që ka pak jo, Qysh je me disponencë? shumë mirë që kum dalë me ushqy qentë, edhe mirë shumë Çdo super. ditë këtë punë? Gati se çdo ditë, një ditë po, një ditë jo. Po, ka një herë edhe çdo ditë varet prej kohës që she ka me kështu me radhë. A je shumë e lidhë me qena? Po, shumë, shumë, shumë më pëlqejnë. E që sa kohë vazhdon? A, motër, mati është kjo kohë, s'muj me thonë që një dekot, po ma pak. Mati, kom pas qenë edhe para luftës edhe tash. A ma mirë me pas qenë shoka? Aj, tash më ta thonë drejtën, sa tash sot për sot nuk ka shok, sinqert nuk ka shoqe, nuk ka rreth që shdohet. Që që ma mirë me qenë po thua? Janë dalë pak njerëzit jashtë normave njerëzore, kështu që ma mirë me qenë. Qeni, ma besnik edhe ma... Valla po, qarusha është besnik. Arushën e kam. More, po, po më hanë mu se... Protagonist intervistave është Arusha, edhe mirë është. Edhe këta me ty, a? Po, jam mësu. Po, po me shoqe, a je zhgënjy njëherë me shoqe? Me thonë jo 20 herë, po. 20 herë, pse se ka, veç mos me më myta të të një. Po, po kam frikë se ti po të pëlqen. Pse je zhgënjy me shoqe që kam bo? Jo që më kam bo diçka, po çdo herë dominon interesi. Nuk dominon sinqeriteti, nuk ka Qysh me thonë femra femrën gjithmonë e xhelozon, apo kupton, nuk është që femra femrën e përkroh, t'rralla janë ato shoqe që e përkrohin shoqen, du me thonë, ose diçka kështu me pas. Shoqja diçka ma tepër, ajo mos me pas, ajo xhelozon, mundohet me... Ka ndodhë dhe shoqja me marrë të dashurën e shoqes? Po. A ka ndodhë të? S'ka pas shansë. Se, qa i kështë bo? S'i kom njoftu kurrë. Po thotë që kesh ma mirë mos me njoftu shoqet me të dashur. Shoqen me njerin që fol, me njerin që je në lidhje mos ta njofton asnjë femën, se s'ka shoqe sot. S'ka besnike, a? S'ka. E për meshkuj qa menon, a jem besnik a? Jo. Në dy anë prapë i veta. Qa me bo tash? A është ma mirë? A je lidhje? Jo. Sa kohë? Qe një tre muj. Po. E pse u ndave? Nuk doshti. Doshti aja? Jo. Ti ja çele derën? Secili i ka rrugë çelë. Pastaj ka qenë një situatë që janë përzi shumë njerëz në atë lidhje edhe ma mirë hiq. Kështu që ma mirë hiq. Tash, a, a menon me kriju një lidhje t're? Po, more pse jo, pse mos me kriju? A tu ka nik ndjena që kaq shpejt a? Po qa me bo që tash ti njeri Duhet me vazhdu me jetën se nuk mundesh ti me detyru kërkon me zor me nejtë me ty ose me pa marrë parasysh me kanë. A je materialista e këshyrë? Tash që, që kjo që jam, unë as ma e mirë, as ma e keqe, s'um po bona. Je, je, që kjo vetë Me qenë se pak botox e kum bo ftyrën, fal po s'ko lidhje, e kum bo për qefit, e pa hala s'um ka marrë kolori. Hala, s'um ka marrë. A të m'jep edhe një ran? Po, more qysh jo, kismet tash në pranverë me ly, po. A je materialiste, a e shikon? Jo, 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 jo. Hiq, a? Jo, hiq. A menon që me qenë femna që shka? Po qële që tash edhe pa kushte nuk mundesh me pas du me thonë nesër mu bo fmi ose diçka me, me dështu. Se femra si femër nuk mujnë mu konë 90% shkollume gratë në Kosovë, du me thonë. Mu mu konë një pjesë dërmuse, po jo krejt. Tash ti duhet s'ki ti qare pa u varë prej burrit, se nesër ban fëmija, tash kush do t'i mbon ata fëmija, po kupton? Kështu që s'duhet mu konë materialiste, du me thonë lidhje, po në martesë nuk quhet materialitet në qoftë se shembull i ka burri kushtet e ka marrë një gru shembull burrin ma të vjetër ose diçka, nuk do me thonë që e ka marrë për material, ajo ka mujtë me marrë për dashuri, ose ka mujtë me marrë për shumë çka tjetër, kryesorja me, me pas fëmija një t'ardhme të mirë, du me thonë, mos me dalë fëmija me kërku lëmosh, ose mos me mbet fëmija.